Ministria e Mjedisit ka dhënë me koncension dërtimin e një impjanti për trajtimin e mbetjeve urbane në qarkun e firit. Një kompani shqiptare dhe një italiane kanë fituar tenderin për të ndërtuar një impjant për trajtimin e mbetjeve në këto qark. Nga dokumente që siguron në report të vë bashkimi dy kompanive, Integrity Technology Service Shpk me administrator Klodian Zotën dhe Energy 2 SRL, me selinë në Italia në oferta e vetëme për të ndërtuar një impjant për mbetjet. Gjithashtu, kompania shqiptare Integrity Technology Service Shpk trajton edhe mbetjet urbane në qytetin e Elbasanit. Land do ndërtojt për mshatit portës në qytetin e Firit. Vlira investimi që do të bëjnë të dy kompanit është 27 milion e euro dhe kosëgjatja e kontratës do tjetë 6 vjetë. Si pas kontratës që kanë nëshkruar Ministria e Mjedisit në këtë impjant, do të trajtojnë vetë mbetit e bashkive të qarkut fjer dhe jo mbetit që do të importohen nga jashtë. Në këtë impjant, përvecë do të bëhet trajtimi mbetjave do të prodhojt edhe energi elektrike. Reportë të vë vëmës, nëso kompani do të rajtojnë vetë mbetjet urbane, jo të rezikshme. Ministria i midisit e ka shpalur tenderi në datën 18 korik të këti viti dhe bashkimi i dy kompanive është shpalur fitues në datën 9 shtator në një koj që në vendin ton po të diskutoj lejimi importit të mbetjeve.